Bona harroj Bobi pëm duket. Ua, ja, ja, et, hajde hypni, hypni atë jam, hypni ma shpejt. Ua, ljua s'kën ta hon. Mirë se ardhë qok, jena këthy me lojen që pju pëlqen tepër, edhe që shpeshirin e kena gjitha dhe një gjithë fort. Jena të e lujt lojen që epizoda e fundit edhe pse kena lujt 1500 like, ka me her i ka bot 2000, fa ndër shumë, mund si shtë edhe këtë video, sa ma shumë like bëjni, që ose tani me vazhdu, shumë loje mirë, jena kënosh në video të fundit, edhe kjo video po besoj ka me kon mirë, jam këto përveç me kidin edhe tritonin që jën kon, është edhe Valdrini, jo po Altini, djo li jam, është do, jo për shëndet, djo li jam. Jo dua shumë, ha ha. O, hej, atë të morëm shto, merë një u gjipin, unë për marë që to. Ja unë Altini gjipin. Oke, jo, jo. Jo, jo, vishon e këto për marë, prit. Më shkojnë asë këtu kush Renalt mytë. Qërë në t'jam farkjerë i fort është bugi. Këta e kanë gjipin, jena në luft. Për momentin jena të mundu me hinë ratë që vishenë, no? Kur hina të rejtë jo puna mirë. Qërë në t'jam shumë, shumë, shumë i fort. Shumë loja mirë, u knashim të lujtë na për veti. Po më vje mirë shumë që pju pëlqenë edhe juve. Se jena më t'jam që do. E se shkojnë ma ka qendra e rejtit. Kur që të e vëziti sholla jo kiti, sa e vishë kur t'ja fut lisit. Ola fi. Që që të vetë, mas mirit t'ja fut lisit. Hen që të vente ura, kesh që të shku. A jo, mirit. Nese, nese, vishë asë. Pak pështjel, s'po di ka a qendra e rejtit. Po bre ma, e ko hortën pak pështjel, djem, nuk thejet s'po në të do. Jo, në djatë, O, në rrugë të më hyrë. Po shko ma ka... A, prit e qesë first person që sa fart. U, shumë fart, a. Qëta një waypoint me një smogu. Krejt si kur të Dying Light dhe following, kush e ka lu këtë DLC-në e rejtë e Dying Light që e bën lujë në në kjera. A, kini benzin o djemë se të në gjysë të kam? Po, një ku. Kësë me këshmysh benzinin. E, ta qëta ti si shofer, ta qëtë në këtë di. Jo, ba edhe ty ta qëtë di. Ajde, djemë, ajde shtyhëm ka rruga, për tjelë rrugën. Jo, këj po ka qef off-road, këj po ka qef me shkun Mount Chiliad në ikon. Okej, djen, tash për juve që nëse dini nashta se keni për qelë, më nimi këshur 2 epizodat e porra, ja u lot 2 linkat description. Epizoda e porrë nuk e di a i ka po a lot 2000 lojka, po e di që 1900 di shka i ko, qëto që mëndë cishka një banë e la tje, që ose keni arru. A përnalim shtu, po përna, najsan. Jo, jo, për kaloj me dhe urën. A për kaloj me dhe urën? Jo, jo, klina Na jena që tu, më mirë me najtë ka qendra rejtit që më smenarosh shumë. Që motor, apdo grenit? Motor, hajde e t'ja u kazu e motor në e t'lirit. A ty mi me t'ju pa? Edhe përra se mi u kazu motorin, për du mi u kazu orn. I ku mor orn shumë furta, ku mbo lut ekstrem t'mir. E ku jeku mvesh të vetën, sigur me kon asas që n'krit. Hajde del hyp dikush. Hyp, Valdren, di olijam, Altin, hyp këto. Hyp, qashtu. O, qërë në dja Maltinin. Aj, kukur. Hajde e t'ne A po im që do ketë? A me i thihish? Jo sa, e të malë pak. Po me ma mirë shtu granë, që të ne... Ja, ja, sa mirë, vala e shpejt, jo, 110 km në orë jena të vozit. U knaqë. Që bërë... A në asë një tuftu me se kena bo. Vishë të usil me kërë. Në që të mishë rëzik me to me mërzu. Që po të hypë, po të dek shë fil. Të rotulluat kejtë, bjen për mikry. Po të delfë. Shko që pika dërë. O që Veç këta unë djadh, ku e qashtë të mali, që një të një shpje modhe. Qëtë në djadh, ku gjejnë shpje modhe, qëtë në djadh. Veç drejtë. Okej, qëtë për im, po duhet me këshyra në i kush. Edhe në të mojtë pas ka të shpje atjera. Veç të këshyri ma dyrë qelë mas pari. Ani ajo në dyrë qelë, sa dush. Pri të parkoj, ej, të parkoj, të shti vrena. Garajë. Pri të pa me shti. U pa shara bonit jem, kush se shet, dili ashtë diolem. Hajde diolem se kena me mor, qatë dush kena me mor. Ka dal më pëm shkel? Ja, ja, e kom nëllë më stani. E, hajte se mërët me gona i kushtë të nga fritë dhe. Qërët ja, morëm pluma. Hej, backpack, dësh, kujna i vynë. Edhe ki, hajte këtë, Altin, mere shto. Dësh prap. Altin, hajte këtë, Valdrini ti tham Altin t'jam. Mere backpackon edhe ormën, ty atë vynë. Edhe gjeta më lotov. Me këto t'jam kur t'ja gjunë nga i flokë. Helmet nesh kini shtu. Helmet nesh, Altin, mere, hajte këtë. A ki? E kom helmetën nesh. Unë e kom tre Kësa, backpack dysh. A ki dysh, Valdrin? Dysh, kjo. Mere për siguri, se s'di a ke dysh aje që mërë mërë. A ka shumë najsen që kulshoj, a shkojnë a morëm kjen? Backpack 3. Ja, ja, si a vlej, nuk është shumë gatë. Ja. E ka shumë aeroplon një diam ato me parashu. Ta shredin, po pritajmë jam shpjegu qdo herë. Mere që të orëm, ti mërë a plumat. Edhe një granote gjitha. A me marë umpë, a me marë maj mirë uzja umpi. Qito, 3 dyshin mere.
pej konterit, kush i ngja orën 3-2-shej. Kush i ngja krejtin gjohën veç. Zaj, ne se ko gjenerata 3-ata. Për 5 nishi, granit. 5 nishi. Hej, ish dek të kesh atë niti ket, o qa është e furt qka, mere mere e ket. Ish dek të kesh atë niti, kur kom thonu në, o kit, hajde hajde që kjo orë ma me 100.000 pluma. Tha, ju mpo këtu kesh, di që kom thonu interesant. Granit që thame marrë dhe jarë besë haru. Qëto, rrë? Qatu, qati kom ka zuë bur meri, ati se për të fami u largu për i këtu, s'pas ka shumë sene. Dekt ka pa. Edhe pse unë lootin ka gjatë mire kam, vej s'kam sene që të shnoshin. Pret që kesh, a? A që ti mërë në kide? Pluma për në forna i kështë apë? Ja, ja, pret sa për të përshkoj me dy kjerë. Fyllë, vëllë, vëllë. A që ti mërë ku po? Hajde, alëte, nes me ju këto. Qe, bab? Qe, bab, granit? Bab, jo pësu t'u i thonë, bab, ta, shto në ditën. Në rëllë, e që është të djenë. Kush i ka për kush i për cjellë gëto? Jo, ku është po krejti për cjellë di? Këtë video djenë që i këna bo me rollin nëse s'ga bëj krejti i kanë kalu mi 70.000 views. Dy prej ty me i kanë bo ka 90.000 di kënë. Qështë që fanë deri krejtve. Po! Që i këna punë me rreth, jena në qendër tina. Që kjo video konë shumit se a video s'me kjerë, i shola nuk dekëm. Ka pak më të majtë. Graj, graj. Më të majtë? Qa ka më të majtë? Ndjath dhe këshit waypointin. Qa të te verda shkërnit, të majtë, majtë. E verda, okej. Te qëto shpia qëto, pa ajde i këshyrëm njerë me snoj, pas e ti shka pejlorë ga në kërë. Tesarita, tesarita. E verda bre, tesarita. Shumë më shka përshnero, kër i thujnë. Tesarita. Haleluja. Haleluja, nije, nije. Altin, bë nuk goti, moj e zoomin këtë me aje kryt në gujnë. Qështë e këtë me po me më gjujt, dikush, mytë kretë, më palën qëtu. Që të fa ke pejke, a qokë. Pret, a në e kush mrena, s'pë do këtë, kër kush të mrena. A janë dyrë qelë? Ja. Jo, sen s'ka në marë. Do më thonë së konë kër kush, ha? A keni gjeni që është në fështet, a që gjeda bandages, që të jam t'jep dikon këti shtën ka 5%. Backpack 2 është i doko. O, full plume, a di jam e, full plume është të. Unë e mora goti krejtë, bur. Hajtë se pja u lash da. Full plume. Bandages t'i shtën ka 5% energji kur dëmtohesh. Edhe mund është mi këthy, do më dhënë. Mi pos dhe të co, pa goti dhe i 75% dhe i kështë më nëshmashmë. Jo, një këtë plume, ka qef mi morë. Një se kanë. Pa këtë plume të kësë, Artin. Qërë t'jam, ta shenë gjërëtorë, mësë dhe shto. Unë... Për tjera se në kam. A kona i kësh pjesë për 4-3? Unë më duke. Kusht dhe në që se... Terrora. Sarë lë. Unë e s'du sen, veç du sene që t'shnushin. Unë e vish pluma u kam vinë, vë. Qëtë pa të sene... Pluma? A pak ti lash porti që atja? Mere në që t'granot. Këtë kidi ka marrë. Mere granotën si jam full, po thët. Hajde, hajde dollëm, se s'pas ka s'du sen. A dhe në t'ikur s'kam, shumë i full. Hajde ja qesëm qëllim vetit me gjithë një shpit fort dy koqe. Him që ato rrim rana, më shejtëm, pim kofe. Edhe ta ikon dira. A bërë një plion vish... A ma një qatë dy ikë, si të flashë për të video klumë për të kësë. Mua? Artin dhe shumë. Okej, vish një sekund, jam. Qoj, kej që të sene i kam pës... Gam, kom tactical stock për M4-16. Dy ikon. A ma, unë kom M4-16. Hajde mene. Që të jam, që kështë shkan loja të jep një tjetër. Edhe mu vini që ase. Dy ikon, hajde dy atë jo jepi, as një në se më vini. A ma mu një. Pre që ato mrena në shpe po vipi jo jepi, se po na mytë kush. Hini mrena. Unë e mshirit lyrt bakë, se po na... Dikush, që se keni më mjep për 4-3 në isen. Edhe extended mag për jo jepi, se së më vini. Dyja u jepa. Ti janë, lemanja, lemanja. Mira, jo ku mja bëllë sene, tash më të mankani. Një granotë që të zdiamurët ma herët qike. Artin, atë përgjë, një extended mjë dropë. Që të zdiamurët me morë granotë. Red dot site. Ma ka marë ju unë. Ju e kjellin në shqy valjerin. Ej, atë e se jekëm, ku e kum lona burë më torrin. Rethi... Rethi unë gushtu, oj, jena jash rethi, ej. Qa unë gushtu ka të shpet. Atë e se djem tash na vim pej mole, unë amysin. Hajde, Altin, e cëp. O, vish pluma për babu kam vyn. Pluma, burë të në lojën jetu anë ku, 100 milion pluma, t'i kom jep, t'i kom qita të me i morë. Jo, keq, jo, n'i ka morë. Hë, pajte pa drejnë, cëtë. A përën e këtanë të kjo këdro për altjerë. Dërë, djemë, tash, dhe më dhonë qëtu kom ngushtu rejthi, qëtu dikon, ose të shikja, ose qëtu, kështu që unë përmenej me shku, ose të shkje shpia, ose qëtu. Të cëla përshkojmë, djemë, një kërë nga njës. Hajde se po thjerë diko, shetë të... Një drejt për bok njeve të gjumë ka losha. A një ku përshkojmë, bro? Qikrina. Në të mojt pish pak, se në të mojt pe biga me shkuna. Apo? Apo shkojmë shtu gane të waypoint i kujsh, këshur njerë. E, nuk e... Hajtë që anej, për që anej du të me shkua, shtu. Pak më krina, që tu? Hindi jo, hindi jo. Moj e shifti. Hes të i sërit, jade. Po e verdi tu, ja buru.
As për më që të libri. Uuuu, që që ka fluturujna? Po, pështuva. Po, babo sandukan. Eksperimente. Hashtag baba sandukoni. Kam që të mund më herët? Ramadan. Po, që ako që kam më herët, më rëndësime, si në konë më herët. A dy korqë? Jo, la po i në konë që shtu herë. Jo, jo, djem, në një vend ku ka shpit normali dy korqë. Drejt, drejt, që pëmë, që shtu. Qikë që jo dy korqë him që ato dhe shukur. Po, po, full pëmë. Halo, kërkën se këna mytë që të soj video. 37 vejta e në gjollë. E, qëtu ka me thonë, plët njerës ka me po, si sigur. Pret, pret, parko qëtu, lejke e rënë se s'na vynë, mo. Ka dalë o burë se të me në mytë me to. Po, ka dalë. Po, ma në bishtin. Do me shti mrena. Ruja, ke dera qelë vetë? Po, që njëndi në ka dollë, ku ndështorë? Po, në e ka bollë, lovë, lovë. E ka bollë lovë, kjo shka një nalë, shka një nalë, shpejton për më shelje që i derë, mës na jena i ka. O, që i smukë, o, që të jash, që të jash. Triton, o, në mjëtën tritonin, djemë, hinë, hinë valë drenti, hinë valë drenti me që atë ti. Rëzika, hajde unë e pështaj tritonin, hajde triton, shaj. O, më të mërë, se s'kom plu. O, më të këtë ku mjëtë në ka hinë, dikur që të derë. O, jam të ndru zoom. O, ka dalë se gjo, lë shqipë, kush është kjo, një kaka. Kua be për s'po t'ja shatë ndonë. O e rruka, rruka, e myta! Kua, jo sa shiko me komfort kalla blak. 2 kill sa ku i bona 2. O pa, pa, dhe pështu më bëm. Pështaj, pështaj ti s'moj me pështu as njonin njerë. Vesh pak, se du t'me rujt. Ti msheli dyrë tëne, që mës nahi njerës dilet. A i pështu ve dyt. O vajtër, ashtë në rujo. Këtë këtë për dori, hajtë. Djem, gëm që ta shau ploni. Hajtë t'ja morëm sene, që fëse kanë mëshnosh sene. Edhe shkojnë në katë dy qëtë. Okej, qërë djem, ka skopa. Këto tjera ti ka matë mira. Së pas ka sene që kjo, sene asë me të shnosh, asë kërgjë. Thanks. Plu më në i sene, apë ka. Adal, se edhe në katë dy të mënët me konë halon njerës. Ko është shumë shpije mollë, që kënë gjë. Loot. Lema pain killer, a, ma mur pain killer. Vest, dyshe pas ka, pe marë. Backpack 3 shëko, merë në djemë, backpack 3 shëko, qëto se një në tatina djemë. Pluma takës, ka? Kësë dëmë pluma takës? Unë! Pluma së më vymë vish pjesë takës që fëse mëni. Lemni, lemni dalë djemë, kjetë, lemë të kaloj ishi do. E lajtë edhe krejtë nalë, që po bëni pushtë? Ikë bravo kjetë, ikë se më pje bloku o burë vish pak. Gëmë, hajtë edhe krejtë nalë, qëto po më shrejfëm. Që pen killer gjithë ashtë ishër. O police vest dësh, kësh pë Pret, sa kërkosh, që t'jam qysh e përdori strategjin me këshyr, sa kërkosh. Dy vet, as pe di ku i myta vret dy, njonin... I presht për kartir, o vajtë që përdo... Më në post, qërë e dropa. Oke, t'gjeta këthë orme me 100.000 plume apet, ja s'ka ka. Shotgun këka. Hajde një nal, t'jam kontrolën e se cilën dhom, edhe taj kur të tina që sa kërkosh rrim që të. Qop se nga konvenar. Po që të me pshel këtë dera e frime? Shme hyp nalt. Në, qërë e këtu bëdoll. Ka në, ka qëtu nëjkosh, jo. Ej, kom gjithë helmet dësh, hajde mere dikosh. Unë e kam. Vesh një armër ma i mirë vim për të. Mu, vim granet, ku e? Hajde nalt që të në katë, se shumë dhëmë ako nalt, hajde hinq. Qatë jenë fund qka? Umre? Në fund qatë jo, o qaj e dollo të rritan atë. A bu dhe më ta jek dikosh fjo muna? Unë gushtu rrethi apet, menzi që jena në rrath. A jena në rrath? Menzi. Ajë të përrim njerë qëto. Ta është djemë qërë, unë gushtu rrejthi. Dikon këmë unë gushtu qëto dikon përbesa i krejtë. Ose vjen ka na, i shola vjen ka na. Që vjen ka na, s'kem nevoj me livrit, allo e fitojmë ka na të lojnë. O që në bugi, ajo. Prek në full auto, më sarë njërnë. Edhe më s'deli për në Balkan, qaj një dollë Balkan s'pe marrë vesh. Me zëjmë. Ku je ketë, qaj ka lyp, pa qaj ka bëna. Okej, këm krymë. O vodë, më shë gjokën. Vesh pak, t'janë gjitha një pjesë për orë më temë. Artim, mos kanë kësht extended quick draw për orë pahirë shtu të tipër. Unë duna me posë diqka, po s'jam i sigur që. Holographic site, për marrë me posë. Extended quick draw për fëllu se i qitë. Gazmos, ka këtu s'na vynë. S'më isha me gjujtë mirë me këtë orë më porti të mu ka fdo vdora shëmë diqka. Më ndi që gjujshëm. Kur erdhen që ata ka la bloku. Okej, tash nështap ju shkam pak për shnerva, djem që porrina shumë shpri për që shtë duhet. Zumë 2x keni përdoj që të. Ek, shërni në për dritore, apë shini në i kanë të ustil. Halo, bluma për në shumë mrapa, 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 mrapa. Apë e mdrojmë shpijen që të me dollë. A da e të dollëm dhe shkja kopën, apë thuni? Na bjen pak ma prena. E kuqja. Ajde. Te që ke shpe shumë për bolës të. Valderit fa pëtu më lype? Ka kanë shkollë, djem?
Pret ne, ruju një kur delni, kujdes. Dyjen, hes një të dyta. A ne pret një se po nga. Nikjar, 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 nikjar. Ka ka vjen. Ullu, Artur, ullu. Ka ka vjen. Pashte na. Po prej këtë vej cilë drejtem. Shu, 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 shu. Prej cilë drejtem o burë se s'pedi. Te ku që kanë hiru, ju Artur, mësi. Jo nja? Po t'ja më këtu i të shke shpia që kem. Hadë, gane, hadë se me. Këtheu, Artur, këtheu. A po këtheu ma qa? A u këthy ta? Jo, jo. Ja ka gjuj flash atje. Unë smoke gjuj t'a shqe. Po gjuj. Hadë, edhe t'jo him, se s'kem qa prej, se mu arë puna me luftu. Unë bërri, po të shyri mas shpije më spesha në ikon. Pret, a qit. A janë qit shpit ku që? Po. Do, këtë po, unë e gjuj ta. Ja, ku mqel derën, kërkosh të mrena. Jënë mqel. E mqela. Po, mytën! Nga pështëm li, m'kan myt krejt. Hadë se shtash ju këshyri juve. A, bët jem, as po të runi janë sen hish. Vish ma ngollëm, thajsh njën mrena. Ku myt i brej? Po, voda, vajdren që a i të këshyri si trullan. Që atje jam për mas, që shkoj a kidit jam që pëkshirni. Ej, më shtenet me rrët dëshmër për pali i dhe. Kshirni të rrët kërku shesh mrena si shkom. O, kjetë më shkira të shaj të bo. Shka, shka se ju kopi e kaldrë ta nisu një atje. Vecet, nisu, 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 më sëpku. O, më rruki, më rruki. E, Deko dhe Valdrin. Valdrin, pështona. Valdrin, po, po, Valdrin, tu ju pështu. O, Valdrin, për mas e ki, o, budoll, për mas e ki. O, na më të nkrejt. Ok, djemë që kjo ke video se mu kishno linë qizimi në fund. Qësë ju ka pëlqyjë, mund si shbëjni shumë like. Shumë shpejt kina më këtyllë me video tjera ku kina mu mënu me fitu krejt. Ose me bo dhe diqka interesant me këtë lojk. Shtë që në qësë ju pëlqenë, bëjni like edhe këthejhu me video të arshme. Tong, tong.